Poli edhe për tri objekte, tri xhamia të mëdha që janë ndërtuar për shqiptarin zvicër veç këtë vet, e për kotra tjera që janë duke ndërtuar në Gjermani, e dy prej tyre që janë kisha, të cilat kanë dhënë shitje, e që shqiptarët musliman të Kosovës i kanë bletë paret edhe janë të YouTube paret për mi vlej ato kisha për mi shëndrun xhamia. Pra flasëm për një dinamik të vazhdueshme të ndërtimit të objekteve fetare dhe të konvertimeve, nëse shkojnë ose nëse trajtojnë paralelisht këto. Pra nëse flasëm për një kërkesë Kosovë, flasëm për 7 objekte ose 7 xhamia në për Evropë, prej shqiptarëve që bëhen. Pra ideja dinamikës edhe ideja kërkesave të ndryshueshmërisë, unë nuk kisha problem. Problemi është tezat që shtrohen. Pra ideja që neve na kanë imu me qëtonë Euroatlantik, e tash na duhet me marru kisha, unë besoj që me qëtonë Euroatlantik dhjet pëse kanë imu. Shka që në Kosovë është kanë edhe është të kry një gjenocid prej Serbisë për 2 vite me radhë e prej një shekli vazhdimisht. Dhe në këtu 2 vite, në pajtim, me të drejtë ndërkombëtare, Shtetet Bashkuara të Amerikës dhe NATO kanë ndërhy në kontekstin edhe në konceptin e drejtës humanitare për me nalë gjenocidin që ushtru mbi një popull pa armatosën e pafajshëm. Pra koncepti ka qenë mbi të drejtë ndërkombëtare që është intervenu në Kosovë për mu nalë 1 milion veta që i ka përzonë të Serbia për këtuajt e 10 mirë atje që i ka vra. Kjo është qështë e kështë jashtë të kontekstit për qëka. Jo, nuk është qështë kontekstit, se ju thatë qështje në Euroatlantike. Kjo është qështje shumë një ora, nuk ka nevoj me një përfajsu si fes, përshame me në afullë për qështje politikë. Jo, nuk jem përfajsu si fes. Kjo është nuk është tema, po mendej e bisedës. Nuk jem përfajsu si fes. Historia na ka vetë po po ndëlidhë mendimet e secilit, sepse secili mundemi me pas deri tash edhe nuk e ndërhyjna për asnjë moment. Akoma si ta përfundoj. Jo. Ja ju ndërhyjna një herë, asnjë herë s'ndërhyjna. Ta përfundoj tani ju ndërhyjni. Po orientoj bisedën. Nuk kish kam orientuar bisedën për shkak se ju disa përmend se çështjet euroatlantike. Euroatlantika ka ndërhyjn Kosovë për menon gjenocid edhe në përzonit 1 milion shqiptarë piktuit. Edhe çfarë është më rëndësi, po folni për historinë. Historia edhe rilindja jo shqiptare. Nuk duhet të krijojmë panik kur përmendet Euroatlantiku. Jo, jo, nuk është panik, është të qartë, unë jam të fuqishëm. Ata i mishton. Ajo që jeni të thonë ju, edhe për sa i përket edhe me zhvetun, edhe për sa i përket amerikanëve që për përmend. Amerikanët nuk shuhin kisha katolike për me kry, për shkak se shumica dërmuesve amerikanëve janë protestantë. Dhe ata i kryjn adhurimet e tyre në kishat protestante tyre. Unë kam informacionet kozha shumë sakta, prandaj, prandaj mos i shtrat tezat. Ose shtratezat edhe bindjet e huja në kontekstin tonë. Konteksti unë është që Euroatlantiku, NATO-ja, ka hyktu e në kodrë të asoj NATO, e kjede një shtetë që është ma i dyti me ndikimin ma të madhë në NATO, si që është Republika e Turqisë. Edhe në kuptimin e traditës. Atë pëngon ty për një kishë në sholë bajgores. Unë e përmena shumë qartë. Atë pëngon ty, drejt për drejtim të folë. Jo retorikën, unë e përfundoj. Deri tash folë të kur nuk i ndërhyna. Të kry i din, pastaj ju bisedoni. Unë e përmena parimisht që asë njerë nuk kanë posë shqiptarët probleme me objekte fetare. Ko edhe të kishten, edhe muslimon, që kanë dimu objekt, ndërtimin e objekte fetare të besimeve ndryshme. Jove në kalu me hap një gjamin në Ferizaj, pjesë e donacionet, asoj gjamije kanë qenë edhe të kishten. Në Malzi ka posë edhe ndërtim gjamija të kishave, pjesë e atë një donacionet kanë qenë edhe muslimat edhe të kishten. Problemi është kushtrohen tezat të pavërteta për të provu me realizunit drejt. Nuk mund të shmishtru tezat që na duhet me ndërtu objekte për shkak të intervenimit NATO-s, objekte fetare, na duhet me ndërtu objekte fetare për shkak të nevoja të qytetarëve, na duhet me ndërtu objekte fetare për shkak që njerëzit e ndjejnë nevojën për me shku për me adhuru Zotin, njërin si që ata e shohin. Dhe tezat që kemë bojme një farloj patriotizmi tilë, unë besoj që një dilemë shumë e modhe dhe një dëshmi shumë e modhe patriotizmi të është sëtë, kërkesat e vazhdueshme për hapjen ose për ndërtimin e xhamisë ibrit në Mitrovicën e Veriut. Aja e bën thymin edhe dallimin e madh për sa i përket asaj pjese të Kosovës. Por nëse flasim në kontekstin e patriotizmit, sot është e rëndësishme me kërku në mënyrë të vazhdueshme ndërtimi i xhamisë ibrit në Mitrovicën e Veriut, për shkak që është një mesazh i qartë që na atëherë, na atë pjesë e kemi vendosur pushtetin tonë në përgjithësi, edhe kushtetues po të njëjtë në kohë edhe vlerorë, se kërkush nuk bën kërkesë për më rënu një kishë në pjesën veriore. Ato rënimin e objekte fetare kanë kryesor. Na kërkojmë për me ndërtu xhamia e urës e ibrit në kontekstin e këtyre vlerave edhe mesazheve patriotike që po provonim i quajmë. Pra ai është objekt ku bën dallimin midis një patrioti të vërtet dhe një patrioti që provon veten me shitje si patriot. Jo, fal, edhe ideja e përmbushjes. Ideja e përmbushjes nuk është
ajo që ka ti po si aludon. Ideja, po ideja e përmbushjes. Për te ibit, kjo fakt që duhet më ndërtu ajo, se ka qene është e rënume, o shumë fakt i vërtet. Por, zotnia e din, se në gjdo fshat shales bajgores, nuk e dija din, ka gjurme të kishave, të rënuara, për pushtime për e tjera tjera, ose për vjetërsis. Se ne pra atës duhet bisedojmë, duhet mendojmë, unë fshatin të më thashën tri temelit kishave. As nuk thashë që nuk duhet me bisedu, shko pa për te bindje në fetare. Jo për te bindje në fetare. Kuptimin komptar. Jo, kuptimin komptar fola, nëse ke pos mundësime kuptu që ka thashë. Kuptimin komptar shqiptar tas njerë nuk ka pos probleme objekte fetare. Kuptimin fetar i linë që e për referani. Relindja konceptin komptar e ka ndërtu në gjami vitin 1878. Relindja konceptin komptar kanë qenë pjesë të besimit islam me shumic dhe kanë kriju apsir të mjaftushme për koordinim dhe për bashkëpunim edhe me besimet e tjera. Ju e dini që Lidha Shqiptare e Prizrenit kanë qenë 100% fetar musliman një e vitit 1878, por e njëjta lidhje, po duhet me ndërhy për shkak se statistika, se këto i dim. Jo, mi dit, nuk foni ashtu që shini të thonë. Vili lidhja e vitit 1878. Llogaritë dhone, po unë nuk jam musliman. Lidhja e vitit nuk ka pas ndoshta kështu konceptin atku. Lidhja e vitit 1878. Po ne kishën që do të bëhet fshatin tim. Edhe menja 100 shaljan. Të tjerë. Jo, përveç një pyetje kam. A jeni të folë me 100 shaljan që ju po menoni me u bo krishten? A jeni të folë në konceptin komptar? Nëse më folin konceptin krishten, konceptin fetar, unë nuk për zina, asë nuk më interesën e pjesë. Se është e drejtë e çdo kujt. Nëse menoni që bo është katolik, pyetjen e kam dhënë për juve. A menon që një shqiptar, katolik është më mirë se një shqiptar musliman, a menoni që shtë jo? Jo, unë e menej nëryshe, që një shqiptar që shkon në gjami edhe lutet në gjuhun e huaj, largohet për Zotit, sepse neve Zotit në ka bo shqiptar e kemi gjuhun e nonës, dhe në kish lutet shqip. E ka thonë te këtë dërvishin një legjen, ka që thonë. Gjamia është një pëjthujmë fabrik për prodhimin e tërgjëve të arabe. Une e këmë thonë tash me trejnë, kisha hin shqiptar e del shqiptar maj fort. Në gjamia, vitin 1878 e kanë tërtu konceptin e nacionalizmit. Nuk ka një gjube hen, se ju vetë kur s'pëdeni ta një dini. 1878, a ndërtu koncept lidhe shqiptar e Prizrenit në gjami. A gjive me Prizreni, a u konë hoqë. Lidhja jo nuk fillon me lidhjen e Prizrenit, fillon shumë më herët. 1912, shumica dërmuese. Historia jo fillon shumë më herët. Koncepti i nacionalizmit. Koncepti i nacionalizmit modern. Por ton i kanë prur civilizim Evropës dhe botës. Më është shumë e thjeshtë. Ato historinë e lidhjes së Prizrenit, ajo është një gjë shumë e rëndësishme. Jo, e rëndësishme. Por historia është shumë më lart. Është pika e nacionalizmit tonë. Jo, e përmend që keni modelin rilindjen. A ka qenë rilindja 1878-ën? Modeli rilindjes është që e ka bo shtetin. Modeli rilindjes është që e ka bo 1912. Modeli rilindjes është që ka Prishtina. Po historia jo në shumë e lasht. Ti se ke imaginatën kër fillon historia jo në. Mërja, ju nuk se ke imaginatën për gjona dhe marishtas. Për të kuptimit tona edhe kuptimit fetar. Për formimin e nacionalizmit.